Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka bllokuar 147 kg mish i cili mbahej jashtë kushteve higjieno-sanitare. Në qytetin e Korçës, disa biznese nuk respektonin kriteret e nevojshme higjieno-sanitare të produkteve ushqimore që tregtonin. Drejtoria rajonale AKU-s në Korçë ka konstatuar se subjekti Lazar Vezuli, me aktivitet njësi tregtimi në Leskovik Kolonjë, ushtronte aktivitetin në kushte të papërshtatshme higjieno-sanitare, duke cënuar rënd sigurinë ushqimore. Për shkeljet e konstatuara, subjekti është gjobitur me 300.000 lekë dhe është bllokuar me një herë aktiviteti. Një tjetër subjekt me aktivitet kampingu gjet në shkelje pasi në kuzhinë, dhomat frigoriferike, mbante produkte mishi pa vulë dhe certifikat veterinare. Për këto shkelje u vendos masa e gjobës prej 500.000 lekë, si dhe ju sekuestruan produktet e mishit e u dërguan për asgjësim. Në kushte të papërshtatshme është gjetur edhe një subjekt tjetër me aktivitet pizzeri, që u gjobit me 300.000 lekë dhe ju mbyll aktiviteti. Në total, masa e gjobave të vendosura për këto subjekte arrin në vlerën e 1.1 milion lekë.